Trem bëdhjet vjet pas shpërthimi tragjik në Gërdec, ku humbën jetën 26 persona dhe u plagosën rënd rreth 200 të tjerë, SPAK ka kërkuar hetim ndaj ish-ministrit të mbrojtjes së asaj kohe, Fatmir Mediu. Prokuroria e posaçme antikorrupsion ka paraqitur në gjykatën e lartë një kërkesë për revokimin e vendimit të pushimit të çështjes penale ndaj Mediut. Në shkresën e depozituar, SPAK kërkon rinisjen e procesit gjyqësor me argumentin se nuk ka asnjë pengesë ligjore që ndalon procedimin penal ndaj ish-ministrit. Kërkesa për rinisje të hetimeve është depozituar pas një padije të bërë nga prindërit e 7-vjeçarit Edison Durdaj, i cili humbi jetën teksa po luante me biçikletë. Lidhur me këtë ngjarje tragjike, prokuroria mori aso kohe 29 të pandehur, por sot asnjëri prej tyre nuk ndodhet në burg. Ndërta akuzuarit kryesor ishte edhe ish ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu, ai u akuzuar për kryerjen e veprës penale shpërdorimi detyrës kryer në bashkëpunim, si edhe për kryerjen e veprës penale shpërdorimi detyrës në bashkëpunim me subjekt ushtarak kuadër komandues. Por gjykata e lartë vendosi pushimin e çështjes në vitin 2009, pasi Mediu u rizgjodh deputet në kuvend dhe nuk mund ta vazhdonte procedimin për shkak të imunitetit parlamentar. Por me ndryshimet e bëra në kodin e procedurës penale, në vitin 2017 gjykata tashmë ka mundësi që të rihap çështjen. Shpërthimi ndodhi në fabrikën e demontimit të armëve në fshatin Gërdec të Vorës, duke lënë pas viktima dhe të plagosur, si edhe shtëpi të shkatëruara.